Një ngjarje e pazakontë ka ndodhur mesditën e sotme në sheshin Skënderbej. Teksa e gjithë vëmendja ishte përqendruar tek zgjedhjet parlamentare, një makinë është futur në sheshin Skënderbej dhe ka rrezikuar të përplasë qytetarët. Megjithatë, ai arriti të ndalej nga një djalë i ri që quhet Klodian Elqeni dhe mund të konsiderohet si heroi i ditës. Klodiani deklaroi se arriti të futej në makinë duke u hedhur me të dyja këmbët nga dera e pasagjerit dhe duke neutralizuar më pas shoferin. Erdhi një makinë aksidentuar drejt turmës së njerëzve në një mënyrë shumë të rrezikshme. Ju hodha me të dyja këmbët në xham nga dera e pasagjerit dhe neutralizova për momentin. E mbajtën qytetarët, policia, se di kush ka qenë tjetër. Hedhje nuk e di se si e bëra, e ndjeva e bëra. Më shtyu jeta e njerëzve të pafajshëm. Nuk meriton askush që të vdes në sheshin Skënderbej pa asnjë arsye. I kam rënë me të dyja këmbët në fytyrë dhe është shtrirë, pastaj e kanë kapur. Makina ishte në ecje, deklaroi Klodiani, i riu i cili parandaloi një ngjarje që mund të kishte marrë për masa fatale.